Kețulim. Kețulim. Haide, zi, haide. Haide, zi, haide. Haide, zi, haide, Maxi, haide. Haide, haide, nes. Haide, haide, vezi, haide, sunt trenunt, trenunt, edi șachini. Edi șachini, trenunt. Ia că nim sume trenunt, haide, haide. Loki, vezi, Loki, Loki, Loki. Ani trebuie, ani, vezi, comentiri-te. Upira, oli, ti comentir. Da, e când e vizu, vira în mine, orec. Da, da, eu, cum bia ca me pi? A te, ca mă uși pușoiu la tic pe conac. Da, i vei mă craie, vei mai po... Cu vala, fol, gli. Haide, mare, njerës t'i bëjnë një milion lojka. Ku, ku, kërkan, se kam. O, bë, faleminderit. A kena bugs, a kena bugs. A kena mare bugs. Ja, bre, ja, ja, ja. Haide, haide. Haide, përpes, përpes. Hedije, hedije përpes. Gëtë. Rune funin se box ka, rune funin, trëpoj, se vzi. Trëpoj e vzi funin rune. Rune funin, trëpoj e vzi edhe pak. Edhe pak se i gjuj. Trëpoj e vzi rune funin. Funin rune më stupi së rogë dhe na. Funin se i gjuj. I gjuj, rune funin, trëpoj e vzi rune funin. Rune funin i madhe i vogël, funin se i gjujnë, më stau pëmilojen. Më stau pëmilojen, tropoha me shkaj, nuk e tropoja funin, në kushtë zonë trenoj. A, valsore, a ogre, anë ishti boks kimi morë. Koko, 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 që se qkeni, op, e vzija boksin, tropoj, e vzija, falton. Zërim, lindi, falimderi, si tini piju, falimderi për shdo like, falimderi për shdo sa. Falimderi shumë, shumë krejve. Fut një lojka, bre, të i bojnë në milion lojka, fut një like. Hajde. E fole gjumon sot, për marqe e fola, që me do të trëpush, apo do në taje, që fola? Për marqe e fola, e son dhe më droke sa ohti, shtja foton tejme e qesin ka bos, para një më të vetë shaka mbo. Ketë fojtë son dhe e qesin, shu ka dhe një shoq. Jo be e sa të nëjë trëpuj, a mos e ngoj i që farti, lojkin, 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 mëse në një lojkin, ketë lojkin, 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 Login mos manali, login, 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 tap, tap, login, login, kiki, bravo, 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 vesh me login, kashkim 500 pik, hajde, hajde, login. Login mos manali, login. Login, po upi, ve upi, e parë se upi, login. Vesh login. Po e shtunë së do doj. Po ko e di, ve e vzi, shisha ka bon, ki tropuja, pa shalaj, ku me do, ko e di, shem gini bon, hajt, hajt, pe këto perin, hajt. Po të suni smut, spitalet dhe me perin, me morën, po e vzi. Po ko e di, ve tropuja, ti sot tobe, e falu, gjumon, në ta që fola. Që e ka në konë gjithë gjumon? Po i vetë rëpoj me apallo ku të rrasë Por dhe se janë që Kre di më në nga tru ditët Lemë në hatë pëllu një majtap ka A fale gjumon, sot e a fale, gjë a fale në jetën Po sa për ditë e gjumon? Sa është të ura bre Nëse të tre, okej, se unë vishë që të luaj, po hupe në është. Edhe i ka. X3, o zot. A ne e thyrëm kur quesh. Sa edhe unë dhe në më qënë gjashtë. A shkën ura ma pora ma mropa a qysh Hajde lule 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 Qopi gjumit Grisel Duna mu qu valoj se mik balona A shkën ura ma pora a ma mas A kina me flet ma shumë a ma pa Hajde me një lule O shqyr që po në roj ka mas Se po flesha një urma shë Hajde bre t'ja morëm vincat T'ja morëm vincat, s'pas ka vincat iq Hajde t'ja morëm që t'liuj, hajde Pse për tre është Për tre, për tre, për tre Kemi ku, kejt në rritre se s'kimi ku Në rritre, s'kimi ku 30 sekunda, kejt për tre Kejt për tre se s'kimi ku Kuer, sija, drejt, bubit shkove, bravo t'kuft Halal t'kuft e zvi Bravo, Evzi, bravo me këto bubica, ja njështë që ti me të flutra ka kraja, shtimo. Sudurone më shti, shkama kjo, shkama kjo, kushe ka qitë kraje ka? Hajt, Evzi, hajt, hajt, tropoj, hajt, luni majtap, luni. Hajt, tropoj, hajt me këto ka una. Hajt, tropoj, hajt, luni majtap, luni. Po, po, ani tropoj, ani me këto t'kuqa, me këto m'trenut, m'trenut me këto figura. M'trenut, pasha zoti m'trenut me këto figura. Oj, Valsore, mos në imi Real Madrid, oj, Valsore, mo me neve.
O perin, leti se kam thonë që ishka po baj. Rëj që atej, njovec. O, ndërka vara, mund është më mush bre me mërë që o bisi, falemendire që o besi se gjuve niks të re, shumë re, që a i kish një që ta një mi pike, kish një. O, e vzë, be, bëne si kamavinga. Halal kofte zë me këto dilbija. Lëni majta pluni. O jo ndërkëver, a mund është që t'luj në i qysh, me grabit në i kush? Se kingit për janë që i lojfin pësën shkënejna. Se është me grip kingi, nështë ta ka flejt. Ma e estro nuk o kërkon. O bisi, o mërë ma dikush që t'luj mëre, o... Lojkit shoni! Marja dikur që t'luj një snipe. Rolli, rolli, na troshe i ka troshajt kejt rolli së nëte. Rune funin, e vze e shlëm boksi se i gjun dikush. Gutu, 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 a kena boks, a kena boks. Mose vze mose gjuj boksin, mose gjuj të na e kemi për që të rënloj, mose gjuj boksin. Vesh ka pak pik t'vogla, ka pak pik t'vogla, ka pak pik t'vogla. Ka pak dolmi për mi 7000 vesh, mose gjuj boksin e vze. E vze mose gjuj boksin, ruin se na dohet. Kina snipe, o njerës. U e vzi, lejve birë të e vzi, rune funi ka pak pik vogla. Shti ka pak pik vogla, shti, bravo e vzi, bravo e vzi, bravo Artoni. Bravo e vzi, ka pak pik vogla, ka pak pik vogla, ka pak. Ka pak, rune funi ka pak, hajt ropoj, hajt, hajt ropoj me këtë kuqa, hajt. Hajt se që do t'i po, që i gjuin, i gjuin, i gjuin, rune funi se i gjuin, i gjuin. Undercover, Bisi, Babsi, Elvis, Zeci, Luli, faleminderit shumë shumë krejtve. Ka da gjuri që në ndrove bjellë, së po bjellë i be. Hani Amir, hani. Në mirë një, më falem e ndejërit. Hani atë në mirë malësore, mos luj me Real Madridin se të dhejnja, përshe. Shkof lej. Me Real Madridin mos e dhejni. Shkof lej. Dhejni? Dhejni! Që shpethu që të fjallë se se jam ka të kuptej. Dhejni, dhejni, a di shka me dhejnë. Shkë, mëse jë me thonë ma shqip të ne kalzan. Ej, alo shi të sëndi. Dhejni? Glini? O, njës, o, njës, si një normal. O, bisi, subscribe! Faleminderit shumë shumë krejtve, ju përshëndes, faleminderit për 1 milion lojka, se i ka me flejt, se unë e nesër ka më qu heret me hymë balon e me shku për kësu. Po që keni sovjetiki 25. Vjetë për shkujnë, malësërjas për plauket, veç për rakote. Notën e mirë, gjumin e amel, endrat bukra, isholë, po që kini. Gjum të ambel, njo, manu, zdiho manu, laj. O, dhe s'kam vagë, valoj, so manu, laj, po ajtë se, po i kime rose, valoj, kam u që herët në gjoshtë, se kam fluturimin herët, një mishimi. Më bë që kene kalushi sa ma mirë. A i shuk je me filter? Se di valoj ko është. E shahin edhe një loj me to, po se di ko të këka. Never give up is back. Ani, shko në thonë e letë ma banë follove, kisha bo një luj, edhe kisha ikë. Në tejtë e 40 e kam flotërimin. Në tejtë e 40. Jubem.
Leja se ma mirë për ici. Vish për hodhe që të atyrte. Anne. Anne kur të lirohet, thoi let ma qëlloj, fin pëhin një luj me ta dhe pëhin.